Në qytetin e Durrësit, memorialet në kujtim të ngjarjeve të ndryshme historike kanë nisur të shtohen, ndërkohë që shpesh vetë historia harrohet dhe dëmtohet. Edhe këtu bëhet fjalë pikërisht për objektet e dëshmitë që i përkasin pikërisht periudhave dhe ngjarjeve historike. Këtë ditë në qytetin Bregdetar u ngrit memoriali në nder të viktimeve të anijes së mbytur austro-hungareze gjatë luftës së parë botërore. Memoriali u vendos pranë murëve të Kalas në përkujtim të 2700 viktimeve, të cilët humbën jetën në brigjet shqiptare të detit Adriatik gjatë viteve 1914-1918. Ngritja e memorialit është mirëpritur, pasi e përkujton një histori të dhimbshme, pjesës së cilës është dhe Durrësi. Por ndërkohë në Durrës ndodhe një fenomen tjetër, ai betonizimit sipërfaqeve të zonave ku ka vlerë arkeologjike dhe i harresës dhe lënjës të mshirë të fatit të artefakteve të rëndësishme të historisë dhe të kulturës së qytetit në vitet e shkuara. Për këtë gjë mund të referohemi dhe një fakti. Në lulishën përreth muzeut të dëshmorëve, prej kohë është dërgjën disa objekte të vjetra, duke përfshirë një bazament shtylle antike prej mërmeri, një top bronzi apo hekur e tjerë. Në këtë grumull të lënë pas një estetik paraqitëse, të ngjashë me një grumull me turina shenerte, bien si dhe gryka një pusi mesjetar, me sa duket i periudhës turke, ose i një periudhë më të hershme, por që mbitë është gdhëndur një gjysmë turke. Objektet duke sikur janë magazinuar në tyrë, por jashtë çdo kujdesi që meritojnë vere të tilla historike. Nga mungesa kujdesit duke se kapsuar dhe gryka e pusit, e cila është qarë, një shikim i shpejt mi profilin e qarjes të bënd të besok se kujtë dëmtim është i rimi këtë objekt. Së paku, do të ishte mirë që të atë ishin rrëthuar me diçka metalike, pranë tyre të ishin shkruar diçka me historiku në vendzbulimit dhe se çfarë përfaqësojnë, si dhe kohën e vjetërsisë që kanë. Në një kohë që në Durrës me të drejtë kërkohet ngritje objekteve moderne, gladiatorët e dëmtuar në Bregdet ende luftojnë me armë të thyra të pariparuara, të shoqëruar nga diferenca qytetare dhe shtetërore. Dhe për fat të keq, këta gladiatorë nuk janë të vetmit të harruar në qytetin tonë.